i quajnë shtëpit e tyre të reja. E këtyre kioskave në të cilja tani e tutje do të shiten livrat, ju gëzuan shumë ata që do t'i shfrytëzojnë. Kioskat e reja që u bën pas 17 vjet pritje, kushtuan nga rreth 8.000 euro se cilja. Për këtë, persona që do t'i shfrytëzojnë ato, u zgjodhën me konkurs. Kem pas 18 aplikues, për cilve 19 kanë qenë shitës individual, ndërsa 7 kanë qenë kompani. Si që tha dhe kryetari, ne ju kem dhënë për parësi shitësve individual, për arsye se për këtë qëllim edhe i kem vendosë të shtëpiza. E libra shitësit janë të kënaqur me kioskat e reja. Ata premtojnë edhe kujdes ndaj tyre. Janë njerëz zakonisht mira, tash i tutje këto janë shtëpit tonë dhe pa dyshim që ne do kujdesemi, do i mirëmbajmë dhe do vazhdojmë punën tonë tashmë dinitetshëm me një kulm mbi kokë dhe me kushte më të mira për punë. Por këta nuk do t'i shfrytëzojnë falas ato, për çdo metër katror do të paguajnë 10 euro në muaj, se cila ka nga rreth 4 metër. Kjo thonë se është shumë e madhe si pas tyre. Dhe nuk kemi livërdi, po dhe është zotim me në zvoglu pak, se me të vërtjet është pak pjeshe mëllë. 20 euro mi dhonë mujtë, në a i fitujmë, 60 euro nuk i fitujmë tonë mujtë me shqitibës. Ky projekt u bashkëfinansua nga Komuna e Prishtinës me Demosin Zvicranë.